u diskutuan marrëdhëniet midis dy vendeve, u diskutua situata në Shqipëri, sidomos mungesa e rendit, por dhe problemet e tjera si të drejtat e njeriu, të drejtat e opozitës, të burgosurit politik. U diskutuan çështjet e trafikut paligjshëm, një problem që shqetëson shumë Italinë dhe që shrjedhoje mungesës së rendit publik në Shqipëri dhe i përfshirjes ose i bashkëpunimit të strukturave dhe të segmenteve të pushtetit të sotëm socialist apo të koalicionit me bandat kriminale që veprojnë në vend. Tjetër problem shumë i rëndësishëm është çështja e Kosovës e diskutuar në mënyrë të gjerë me gjithë bashkëbiseduesit tanë dhe tek Poli Liris, tek përfaqësuesit më të lartë ti e gjetëm një qëndrim disi më të ndryshëm nga i kemi mësuar ta dëgjojmë nga qeveria italiane që flasin shumë më tepër në favor të shqiptarëve dhe të kosovarëve se në favor të serbëve që janë për një vendosje të statusit të Kosovës në përputhje me vullnetin e lirë të banorëve të saj si një zgjidhje afatgjatë dhe si një zgjidhje që do sjell paqen në Ballkan, natyrisht edhe me shtetin për Rambujen, që është një gjë e përgjithshme. Edhe tëra këto, kjo është rëndësishme që kjo vizitë nuk u kufizua vetëm tek bisedat e dektet apo tek deklarimet që thuhen pas bisedave, por qëndrimet e përbashkëta u shënuan në një dokument të përbashkët.